Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Arbana Osmani sapo ka konfirmuar atë që prej kohësh përflitej, madje që edhe partneri i saj e tha disa ditë më parë. Moderatore do drejtoj edicionin 61 të festivalit të këngës në RTS. Arbana nuk harroj të falenderonte edhe bashkëpunëtorët e saj në këtë projekt, Bojken Lakon, Shpëtim Saracin dhe Eduard Grishajn. Edhe pse s'ma la njëri shansin të ndaj vetë me ju si lajmë me para, jam e gëzuar të konfirmoj se këtë video të jemi në drejtimin e festivalit e 61 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Një vlerësim, kënaqësi, por edhe përgjegjësi e madhe që kam zgjedhur të ndaj me një skuadër profesionistësh të shkëlqyer me të cilët kam fatin të punoj dhe në këtë projekt, ka deklaruar ajo.